Ja te kemi në studion ton, si që premtova, kemi një kampione shau, kampione Europës mbajtur në Sloveni, që na ka bërë krenar të gjithë ne, duke diskutuar këto ditë për Klerë Çakur, mirëmëngjes, mirë se erdhe, kampione. Bashkë me trajnerin e saj, zotin Kristaq Andoni, mirë se erdhe, zotin Kristaq. Urime për fitoren, ti tashmë je kampione Europe, edhe mund të thras kampione gjatë gjithë kohës. Çfarë ndjesie ti e kur të thrasin kampione, mëngjes kampione, mirëse erdhe kampione? Patjetër që është ndjen shumë e bukur, sepse ky ishte një rezultat shumë i mirë për mua, edhe jam shumë e lumtur që e arrita. Dhe si erdhi kjo fitore me 7 loja të fituara? 7 fitore dhe 2 barazime. Më trego pak tani për gjithë këtë eksperiencë tënde në Sloveni. Po. Atëherë, kur shkova unë aty fillimisht, e kisha një ide, edhe pse nuk kisha as në treshë në renditjen fillestare, prapë, kur shkova aty, isha me idenë që mund t'ja dalë, mund të marrë një medalje. Si tani sidomos më mirë që mora vendin e parë. Dhe gjithë ndeshjet u zhvilluan shumë të forta, duhet gjetur një zgjidhje në çdo ndeshje. Një strategji. Po. Edhe kundërshtarja më që kisha më... Këtë ishe ti më rivale, më frikë aty. Po. Si fillim, kur shkova aty, më frikë kisha një kundërshtare ukrainase, që ishte dhe para në renditje, edhe nga që kemi luajtur para 3 vitesh, edhe ajo më ka mundur. Edhe isha... Ama këtë herë. Edhe nuk isha shumë e sigurt, a do arrija dha mundja, por atë e munda. Këto fitoret erdhën njëra pas tjetrës, apo fillimisht një barazim dhe ti po dyshoje, kishe ato mirakun, frikën, si do shkondin në ndeshjet e tjera, erdhën radhë 7 fitore, 7 ndeshje po, që realizuat? Po, atëherë bëra, me sa mbaj mend, bëra 2 barazime. Të para, ishin barazime. Jo, më falë, 2 fitore, pastaj barazim ndeshjen e tretë. Edhe nuk është se e dija a do fitoja apo jo, po pastaj kam bërë 5 fitore resht, edhe një barazim në ndeshjen e fundit. A ty motivove ti, mori energji? Po, pas çdo fitore, kisha, ja fërësha më shumë titull. Në atë fushën e shaut, për balë rivaleve që sigurisht ishin moshatarët ose një vit më të mëdhaja se sa Kleri, ti kisha atë strategjin tënde, ti ishe e përqëndruar, pas një punë të jashtëzakonshme me profesorin, me cilin do të ndajmë bisedën rreth këti talentit tëndit, që po mendoje nga fundi, kur ti avash-avash po filloje që të ishe drejt fitores? Po, atëherë në ndeshjet e fundit, në 3 fitore të fundit mund them, emocioni ishte shumë i madhë, pasi isha shumë afër kupës, edhe më rrifta aq fort zemër gjatë ndeshjeve, sa që mendoja që mund ta dëgjonte edhe kundërshtarja. Dhe këtë gjë ja the dikujt? Pasi mbarove? Po, ja thash babi direkt që më shoqëron dhe atje, se kisha akoma stres edhe kur mbarova, se nuk më besoj, pasi fitoja, edhe pasi ja thash edhe profesorit. Që të rifte ka shumë zemra, sa mund të dëgjonte edhe kundërshtarja, dhe në base me këtë rahje zemre ti, rrite që të mposhtje. Kishe në një strategji që kishe shkuar aty me një loj strategjie për të sulmuar, për të mbrojtur më tepër, si atë sekretin e fushës, si arrite ta menaxhoje? Po, atëherë shau, jo vetëm që është loj që luhet në fushë, por është edhe loj psikologjike. Loj e mendjes, pa dyshim. Po, unë përpiqesha gjithashtu që t'i bëja presion, por presion në loj, duke sulmuar, duke përpjekur të sulmuin sa më shumë, që t'i trëmp edhe bëjnë gabime, pastaj. Edhe këtë strategji e kam ndjekur. Por edhe në mbrojtje kam fituar, Lojra. Edhe Lojra, edhe duke u sulmuar, edhe duke u mbrojtur, sepse ti e një stratege e fort. Sa ko, sa orë zgjati? Atëherë, se cila ndeshje zgjaste rreth një orë, pasi koha ishte 15 minutë për se cilën. Edhe aq, rreth një orë zgjasnin të se cila ndeshje, edhe kishën 9 ndeshje për 2 ditë, kështë kam luajtur goxha. 2 ditë e përqëndruar e kështu. Kur u tha emri ytë, pra, Klerë Çaku është kampione Europës në shah, ma përshkruaj pak atë moment, që farë ndjeve? Po, atëherë, unë në atë moment prapë po drejtë dhe shah, edhe kur dola dhe që më dha kupën, unë po për e përpiqesha të mbaja kupën me të dyja duart, sepse po më dridhe i dora gjatë kohës që po e mbaja. Kishe mirak se mos të mbinte nga duart, nga emocione. Ishte emocione shumë i madhë, sa asë njerë nuk kam dalë pare në kampionat europian. Kështu që pa tjetër... Ja që erdhe me fitore, dhe kjo falë punës tënde,
fal përkushtimit tënd dhe fal profesorit që të ka ndjekur në çdo pjesëmarrje tënde që kur ti ke filluar dhe ke qenë e vëmendshme dhe e pasionuar pas kësaj loje. Profesor, një kup që vjen në Shqipëri, që ne përfaqëson shumë mirë dhe na bën të njohur, pse jo, në këtë disiplinë. Sigurisht kjo është një arritje shumë e madhe. Dhe merita kryesore i takon klerit. Kleri është një vajzë shëmbullore, e shkërqyer në mësime, ambicioze, e vetmja e met është që nuk do këtë duket, nuk do këtë i darin pa këto sukseset që ka. Dhe unë e kritikoj vazhdimisht. Kleri punon shumë, mëson shumë, se edhe shkolla është ngarkuar, dhe mbi të gjitha, Kleri është angazhuar gjatë gjithë vitit që luan. Kjo ja ka vështirësuar në qik punën, por vetëm kështu ecet përpara. Vetëm me punë, duke u stërvitur intensivisht në mënyrë sistematike. Natyrisht, Kleri ka fituar shumë. Kleri vjen nga Shkodra me tradita, dhe shumë interesante se si ka ardhur kur erdhi në Tiranë. Kleri e zbuloi një miku im në Shkodër, që do t'ja përmendemi sepse është njeriu më i apasionuar për shahun në Shkodër, Bernard Lega. E zbuloi në një kampionat shkollash që Kleri kishte shkuar rastësisht. Po. Dhe Kleri do vinte në Tiranë do mbas kampionatit, edhe Bernardi i rekomandoi prindëve që ta binin tek unë. Se pa diçka që kjo vajz po. Ka talent. Dhe Kleri që në hapat e para ka punuar, ka ecur, i ka në rritje rezultatet, nuk është rasi që Kleri është kampion e Shqipërisë për tritor në 11 vjeç. Nuk është rasi që Kleri përfaqëson Shqipërinë për tritor në Olimpiadën Botërore të Shahut. Nuk është rasi që Kleri në çdo aktivitet lë përshtypjet më të mira dhe unë do të evidentoj dy aktivitete që kanë bërë me të vërtet kanë bërë shumë përshtypje te këtë huaj. E para ka qenë një takim me shahistin më të mirë të gjitha kohërave për femra, Judith Polgar. Kleri ishte zgjedhur në 10 ambasadorët e gjithë botës, jo vetëm për shahun, por edhe për klimatizimin. Kur ndodhi kjo? Kjo ka ndodhur vjetë. Vjetë, ku e marrë dhe pjesë. Në këtë veprimtari nuk ishtin të harmonizuara gjërat. Ishte edhe mësimi, testimi, një kampionat, do të gjitha në shërbim të qëllimit që ishte klimatizimi. Kleri në testim doli e para, shkëlqyshëm. Po, të testimi sa që, bravo, Kleri. Sa që ajo detyrohesh e pasherit, thoshte bravo, bravo, bravo. Dhe në një pikë të testit, vetëm Kleri e zgjidhi. Një pyetje që u bë atje, për me rregull historinë. Vetëm Kleri e zgjidhi. Dhe në fund edhe të turneut që u bë atje, doli Kleri doli e para dhe pati vlerësimet maksimale. Aktiviteti i dytë më i bujshëm që nuk është ndjerë edhe këtu në Shqipëri, është ky takimi i Düsseldorfit në këtë fillim të këtij vitit, një gjë madhështore. Organizoi për herë të parë, domethënë 10 më të mirë të botës për të rritur, bënin dhe të rrit më të mirë të moshës deri në 14 vjeç. Dhe pas garës seleksionuese në gjashtën e më të mirëve për femra ishte edhe Kleri deri në 14 vjeç. Dhe aty dominoi doli e para, aty bëri dhe mësime me shahistët më të mirë të botës, me Boris Gelfand, me kampionin e Gjermanisë, pati vlerësim maksimale të mësimet dhe vlerësim edhe nga shahistët. Dhe ceremonia ka qenë shumë, shumë e bukur. Të 10 shahistët më të mirë të botës, Kleri i kanë dhuruar një fush shahu o druri, dhe në kuadratet e barë të firmosur se cili nga i. E mrekullueshme. E meriton të gjitha dhe më vjen mirë që duke biseduar, duke folur pikërisht për këtë trofe që solli në Shqipëri Kleri, të evidentojmë të japim zë edhe sukseseve dhe aktiviteteve të tjera të mëparshme që Kleri ka marrë pjesë. Ku dëshiron të arrish? Tani sfida e radhës. Po, synimi im i radhës është në kampionatin botror që do zhvillohet për një muaj në Itali. Tani shpejt? Po. Për një muaj? Jemi gati? Synon, do t'a fitosh? Po, është dhe jetë e vështirë, sepse po luaj me një, me vajzë që janë një vite dhe më të mëdhaja, që kanë më shumë eksperiencë, më shumë vite, por aty do përpiqen t'jap maksimumin, edhe pse jo,
Jo vetëm e para, po edhe të marr një medalje. Mm-hmm. Në 6 parat që marrin medalje dhe trofe. Me kupën europiane sigurisht të ka dhënë më tepër forcë, të ka motivuar më shumë që të arrish edhe pse jo kampionatin botëror dhe unë të uroj suksese të vish përsëri dhe aty me kupë. E mban mend kur ke luajtur për herë të parë sa vite ke që merresh me shaun? Po, atëherë kampionati i parë siç e përmend. Jo, domethënë që ti ke luajtur për herë të parë, ke parë një fushë shau për herë të parë. Atëherë është me shaun jam njohur për herë të parë kur isha rreth 7 vjeçë, që ish me gjyshin. Edhe... E luajtur për herë të parë me gjyshin? Po, mm-hmm. Edhe shifja shumë shpesh që luantesha në kompjuter online, edhe u interesova, se më duk një gjë interesante. Edhe gjyshin më shpjegoj regullat e lojës, mm-hmm. Edhe gjithashtu lojën e parë me gjyshin e kam bërë. Dhe ka qenë një augur i mirë për të vazhduar më tej këtë pasion tëndin, talent të lindur, si kundur e tha dhe profesore, e ti të arish deri në këto rezultate, pjesëmarrje në kampionatet të tjera. Ka pasur dhe një fat, sepse këtu në Tiranë gjeti dhe një bashkëmoshatar, i cili dhe i ishte këtu në kampionatet Europian dhe a i mori medalje bronzi. Dhe këta të dy kanë një rivalitet të eshtur mes njëri tjetrit. Mm-hmm. Pra ka një lloj konkurrence që të në bën mirë. Kur erdhi fillimisht në Tiranë, Mateo Boçi është djali tjetër, po. Shumë i talentuar dhe ai. Ishte pak më i përparuar se nga to dhënat e këto ishin gati njësoj. Pa ishin çik më i shkathët e qysh tek dhe kjo i thoshte Mateo, prit din qikë se do të mundi, thoshe. Edhe mua më përqenë dhe kjo, ata këta shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin, do më dhe po thuj se në të gjitha garat shkojnë me njëri, do më nuk i më mërë asë një gjithë përsa i përget pregatitjes literaturës e të gjitha dhe unë gjerasin të falenderoj personalisht presidentin e federatës, era Dervishin, sepse edhe ai ka qenë një mjeshtër ndërkombëtar. Pa diskutim, më isha ishte më mirë. Mirë që kemi dhe këtë titull nuk e ka marr ende askush. Por jo, nuk e kam fjalën aty, e kam pse edhe ai ka qenë njësoj si këta. Edhe ai ka pasur një mbështetje, e kupton? Dhe ai ka një gjë mjaft pozitive që kush është për të mbështetur, domun kush jep rezultate, mbështetet. Dhe faktikisht ai ka bërë gjë më të mirë për shaun, duke edhe u konsultuar. Sot Kleri bën stërvitje 2 herë në javë me grupin më serioz të mësimit në botë, si që është numri 1 i botës, Carlsen. 2 herë në javë. Dhe kjo është gjë shumë mirë dhe këtë merita është e veçantë e presidentit tonë. Që ka sjellë dhe ka bërë të mundur. Tipet mundësia. Dhe kjo do të, me këtë, kjo është një garanci e mirë, se ne do të vazhdojmë, do të gjejmë mënyra, do të mundë të vazhdojmë, po kjo është një indicie shumë e mirë që kjo të ecë përpara. Me këto talente që kemi, çfarë mungon krahasuar me shahistët edhe me federatat e tjera rreth e përqark botës? Çfarë na mungon nëse krahasohemi, qoftë infrastruktura, qoftë shumë shtete lezova që kishin të përfshirë shaun program mësimor, a duhet të ndodhë në Shqipëri? Shau sot ka një zhvillim të papar. Shau vjen sot fill mbas futbollit. Për të ndjekur. Shau është sporti i dytë në botë për numrin e botimeve, se shau është liber, nuk është të vrapojme, të zbatojme ato ushtrime të këta. Mm-hmm. Do më thënë është një gjë, dhe ku ka si shau, edukon një fëmi me të gjitha regullat e jetës. Qëfar përfitime është ka një fëmi? Pse duhet të merë fëmijet me shau? Tu kërë edhi do më në shahisti ishë kampion i botës i famshëm, patëm një takim me fëmijet në kryeministrin, e qeli bisedën e ti, tha, shikoni, tha. Ju keni mësuar një lojë tha që më të dobishme që mund të jetë për njëri jonë. Për trurin, për zhvillimin e tij, loja e mendjes, prandaj është quajtur dhe loja e mendjes. Në Amerikë tha u bë një testim dhe të gjithë ata që dinin sha ishin më të përparuar në shkollë, më të përparuar në jetë, në biznes, në të gjitha drejtimet. Sepse shau të jep të gjithë vetit, të jep durimin, vullnetin, disiplinën, muatin, disiplinën, strategjinë për të menaxhuar. Ku ka si shau? Shau është për çdo mosh, nuk flasim këtu për fëmi. Shau është edhe për pensionistët. Edhe patjetër, edhe në kushtet e teknologjisë ku fëmijët janë kaq shumë të lidhur me telefonin, me celularët, është një mënyrë e mirë për t'i shkëputur ata. Më thuaj Kler, sa orë rriti në telefon? Tani si që është profesori e fare, e ndaluar. Shumë pak. Shumë rrallë në telefon. Ndryshe nga bashkëmoshatarët e tjerë, ku ndoshta kalojnë më tepër orë dhe minuta, ndoshta më tepër se sa rregulli i parë
kur ka ardhur në Tiranë, i kam thënë që në shkollë do marrësh 19 vjet dhe celularin nuk do të përdorësh as ti as Mateo. Dhe bashkë me prindrit kemi rënë dakord me konsensus edhe kjo tashti se kanë kaluar dhe vite tashti kanë qenë këta të dy janë fëmijë mrekullues. Të kanë ndihmuar në rezultatet e shkollës pikërisht shahu me ato përfitime që profesori përmendi tek fëmijët që luajnë shah që kanë më të zhvilluar qoftë inteligjencën e tyre, qoftë në mësime, në përqendrimin, me disiplinën, me të gjitha. Po, mendoj që më kanë ndihmuar goxha sepse mbi të gjitha arrit përqendrimin. Pra unë fokusohem te ajo që bëj dhe e mbaroj deri në fund. Gjithashtu zhvillon edhe inteligjencën që mendoj nga që shah është gjithkohës për strategji. Edhe dashë pa dashë strategjitë e jetës tënde për të menaxhuar situatat që të vinë të përballin me jetë. Sa orë në ditë stërvitesh? Atëherë do të luan. Po, në shah unë bëj në atë kohën që më ngelet pasi mbarim mësimin. Pra mund të jetë shpesh mund të bëj e deri në 3 orë, po kur kam më pak kohë mund ta zvogëloj deri në gjysmëorë kur kam shumë mësime ose provime. Shokët dhe shoqjet e klasës si e pritën kampionen? Nuk ata e dinë më kanë ata për ty? Më kanë uruar shumë veta nga klasa. Edhe po, shumica. Edhe gjithashtu tani s'kam shkuar akoma në shkollë, po kur të shkoj ja do. Dhe do e shoh. E shikon klasa apo prisni prak klerin se ka ende pak punë, sepse është duke u integruar dhe në kampionatin që është besuar Shqipërisë apo jo të klubeve të shahut që po zhvillohet këto ditë? Durrës. Në Durrës? Para se të kaloj aty dhe sa thosha që ka shumë interesim për shahun në Shqipëri. Luhet shumë shah. Po s'ka ku luhet. E vetëm ajo gjë që më i mungon shahut është vetëm një sallë shahut që ta kthejmë në akademi. Dhe unë kam pasur shumë takime, jo vetëm unë, po dhe të tjerë, domethënë edhe presidenti, edhe domethënë federata. Dhe çështja është që duke pasur një akademi, gjërat shkojnë si në shkollë, fillojnë fillestarët, stërvitin domos si pas klasave, klasë parë, klasë dytë, klasë dhe kështu. Aktualisht ku stërviten? Duke qenë në këto kushte jo të mira, unë mund të them që vjet janë marrë medalje nga shahistët sa nuk janë marrë gjithë historinë e shahut. Por nuk mund të ecësh më parë në këto kushte. Ku stërviten tani? Ku i zhvilloni stërvitjet? Janë në shtëpi, si të tha Kleri. Në shtëpiat e shahistëve. Koha dita është shumë e ngarkuar. Në orën 3:30-4 kthehesh nga shkolla. Do hash bukë, do bësh veprimet e tua, do ke edhe gjëra të tjera, se nuk është vetëm shahu. Pra mungesa e infrastrukturës. Merita e Klerit, edhe Mateos, edhe të shahistëve të tjerë është sepse bëjnë sakrifica shumë. Dhe duan më shumë vëmendje. Kleri ka një fat madh që ka dy prindër të mrekullueshëm, po si edhe Mateo, që domethënë i kanë edhe disi mundësit që domethënë e çojnë nga aktiviteti në aktivitet, se llogarit. Që për të shkuar në një aktivitet nuk janë vetëm shpenzimet e Klerit. Janë shpenzimet edhe të teatrit ose gjyshës ose dikujt tjetër ose shpresoj që me gjithë urimin që besoj se edhe Kleri i ka thënë që edhe kryeministri Rama të ka uruar përmes një statusi dhe ne kemi ndjekur dhe për atë çka ai të ka uruar ty dhe shpresoj që ndoshta me këtë kup, por ndoshta ky nuk do të ishte i vetmi motiv, sepse ka patjetër si kundër tha dhe profesori, shahistë të tjerë, profesionistë që na kanë nderuar, kanë marrë kupa dhe kanë sjellë, le themi, i kanë dhënë emër tjetër federatës dhe shahut në Shqipëri. Dy fjalë për ka aktivitetin që ka filluar, është një gjë e madhe që Shqipëria organizon Champions League-ën e shahut. Jesh besuar Shqipërisë. Imagjino në një resort janë rreth 800 shahistë, më të mirët e botës, domthonë i kryesuar nga numri 1 i botës aktuali, domthonë shahisti fenomenal Carlsen. Është prezent këtu në Shqipëri, ka ardhur në Shqipëri. E ke takuar Kler? Unë nuk e di më të mirë në botë. Nuk e kam takuar personalisht, por e kam parë që vjen aty edhe te lojrat që ka luajtur ekipi im dhe na ka parë. Ju ka parë se si luani, edhe strategji që u ndiqni. Sa klub ose sa pjesëmarrës kemi ne? Ky është edicioni 44, organizohet për të parë në Shqipëri. Pjesëmarrja është shumë e madhe, ka shtyer rekordi ekipeve, ka një vlerësim të madhe për Shqipërinë, unë e shoh edhe në aspekte të tjera, domethënë, vlerësim sepse ky brenda një viti Shqipëria në shah organizon 3 veprimtari super të shahut. Kampionati i shkollave që u bën në fillim të vitit,
kampionati Champions League-s dhe tashin fillim vitit tjetër është kampionati botëror i Blicit dhe Rapidit për fëmijë. Do të thotë që të organizosh tre aktivitete bën një vitit është ka vlerësohet Federata Shqiptare e Shaut. Nuk vlerësohet vetë Federata, por vlerësohet dhe Shqipëria si vend se kur ke kushte është promovim me gjithë ajo pjesëmarrje. Shqipëria me sa klube merr pjesë? Klub me pjesë me 5 ekipe. 5 ekipe. Ekipi i Teutës ku bën pjesë edhe Kleri është ekipi fort, ku luan bashkë me ish kampionin e botës Stefanova, me dy padake, dy grosmjese shumë të forta. Dhe të shikojmë si do shkojnë gjallë, se sot është turi 4, zhvillohen 7 ture, edhe gjithë vëmendja tash është shumë e madhe. Po jetë një sy libri që ju keni sjell me gjithë kampionët e shaut, pjesëmarrësit është dhe Mateo këtu me qënë se e qua si rival dhe konkurent të fort dhe po e shifja teksa profesori po shpjegonte. Këtu janë emrat që na kam përfajsuar aty është historia shaut. Ndër vite. Gjithë kampionët e Shqipërisë në vite, shau është sporti më i vjetër, mbas futbollit dhe ciklizmit. Po. Më i hershmi. Shau është sporti më i pavdekshëm. Të gjithë mbretëritë kanë kanë lindu, kanë lulëzuar, kurse shau kanë mbetur gjallë për 1500 vjetë. Dhe 1500 vjetë nuk i ka humbur vlerat, po i ka shtuar. Faljush, profesor, këta fëmi po vazhdojnë të ushtrojnë këtë, le themi, këtë pasion, këtë talent, për ta çuar më tej, për t'i vlerësuar dhe pse jo, për t'i dhënë dhe një kupë federatës dhe gjithë Shqipërisë. Ke një mesazh për bashkëmoshatarët? Po, atëherë do ju theja të gjithve që të përkushtojnë me një sport, si që janë përkushtuar unë, nuk do me thënë që tjetë pa tjetër shau, por shau është një sport që gjithashtu e sugjeroj shumë, sepse rritë përqëndrimi, inteligencën, dhe ka shumë faktor, po, benefitet të tjerë që benefitet të mjerë. Që rritë përfitojnë prej saj. Të lumë, të falenderoj shumë, falenderit profesor, uroj shumë suksese të mëtejshme, Klerit edhe të gjithë bashkëmoshatarëve apo fëmijëve të cilët marrin pjesë në aktivitete të tilla. Unë do ju ftoja apo më bën shenjë Albana, do ju ftoja të provojmë diçka në kuzhinë, si thoni. Okej. Okay. Keni ngrënë mëngjes? Jo, jo. Jo, eja me mua. Eja profesor, të shkojmë të degustojmë në kuzhinë. Me gatimet e sotme, është si traditë tashmë me të ftuarit tanë, të cilët i ofrojmë edhe mundësim për të degustuar. Të lumë kampione, të lumë. Unë nuk e di tani, me qëfar i do? E di që një këta prezentonte, unë të kam dhënë krik krak. Me ara, apo me rusht, të dyja i kemi vënë një këtë jetë? Të dyja i kemi përzirë, krepa. Të qenë krepa? Të dojam më mirë në progresë. Krepa ose palpet, profesor, një recetë tradite. Kemi... Më bëj shumë mirë, shikoj me sy, knaqem. Mirë, pas publicitetit. Sepse dhe ju ndjek në mëgjes. Shumë falemderit. Falemderit. Pa merak mund t'i konsumosh, dhe të urej shumë suksese në kampionatin. Ja, të pak apë, dhe të krepat tona, të freskë të ajke. Të freskë të sapogatuar, shumë suksese në kampionatin botëror që zhvillohet pas një muaj, ne do të kalojmë në publicitet, rikthehemi sërish në Rezedielli. Të bëftë mirë. Profesor, mund të provosh, mund të provosh.